Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Allahut të Gjithëmëshirshmit, të Mëshirbërësit. Falënderimet, lavdërimet tona gjithmonë qofshin për Allahun xhallashanu. Salatet, selamet, përshëndetjet tona ja dërgojmë pejgamberit Muhammed alayhi salatu wassalam. Familjes së tij, shokëve të tij të ndershëm dhe mbarë atyre që ndjekin rrugën e tij gjatë ditëve të gjykimit. Të nderuar të shikues, vëllezër dhe motra, ju përshëndes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Duke lutur Allahun xhallashanu për pranimin e ibadeteve që e munduar dhe t'i bëjmë gjatë kësaj dite të sotshme, gjatë ditëve të kaluara, e Allahu xhallashanu na i lehtoj edhe ditët e mbetura nga ky muaj i bereqetshëm i Ramazanit. Po i afrohemi fundit Ramazanit. Mirë po, kemi edhe shenja që po i afrohemi edhe fundit pandemisë. Prandaj, tër ky izolim gjatë këtyre dy muajve, patjetër që duhet ketë qenë shërbyer për njëve, sa do pak për një vetëdijsinë që duhet ta kemi bërë me vetvjetën tonë, me familje tona, përgjithsi një vetëdijsim i përgjithshëm shoqëror në vendin tonë, për shumë aspekte. E në veçanti, ato aspektet që duhet na interesojnë janë aspektet fetare. Prandaj, sonte, për të bashkëbiseduar për temën tonë, çka pas pandemisë i kemi ftuar në studion e hapur të TV Best këtu nga Konaku i xhamisë Sinon Pashës, dy misafirët, Hafëz Daut e Fëndi Lezi, imam në xhaminë e Emin Pashës në prezant. Hafëz, mirë s'keni ardhë. Mirë s'u gjenë, Dr.Faruk. Gjithashtu me njëve sonë të është edhe Kryeimam i Këshillit Bashkisë Islame në prezant, Dr.Orhan e Fëndi Bislimaj. Orhan, Fëndi, mirë s'keni ardhë. Mirë s'u gjenë. Hafëz, na do të flasim inshallah gjatë kësaj minutaje që është për njëve pranë në dispozicionin tonë, po para se të fillojmë me temën tonë, kisha lutur disa jete nga Kurani Kerim, ndëgjojmë nga ju. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لمن يخشى إن في ذلك لعبرة لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان يوم يتذكر
يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها صدق الله العظيم صدق الله العظيم Falënderoj vërtetën Allah xhaleshon dhe vetëm vërtetën. Ma falënderit për këto ajete që ne lexove dhe Zoti që t'jen shpërblim për ju që dëgjut, lexut, ne që dëgjum dhe gjithë të tjerë të shikues tanë të cilët na përcollën. Amin. Edhe unë ju falenderoj për ftesën doktor Faruk, doktor Orhan dhe shikues të nderuar motra, vëllezër, fëmijë që po na ndjekin nëpërmjet ekraneve të radio televizionit Besa. Kudo që të jenë. Ne dim që kur të kemi afëzlarë të mundohemi në maksimum në ato aspektet kuranore të të shfrizojmë. Po elhamdulillah në këtë Ramazan edhe pse në teravis kemi mujtë sa do pak të shfrizojmë pra në aspektin e dëgjimit kuranit nga ju, ne dim që keni edhe një hatë me disa afëzlarë të cilët jeni të organizuar nga përsi islamin Prizren, si po shkon ledzimi asaj hatë me mukabele që po bëhat në xhaminë së Poshës. Kurani Kerim, libër i Allahut, i zbritur Muhammed Mustafas alayhi salatu wassalam, aq vlerë të madhe që ka, peshën që ka, rëndësinë që ka, më shumë kam një trem kur të shkoj me lexu Kur'an sepse do ta citoj fjalët e Allahut, sesa kur të vi në një ligjerat, në një program të fes të islamit të ligjeratave sepse Kur'ani është me të vërtet thesar dhe bar që asnjë shkronjë nuk duhet të gabojmë jemi gjashtë dy lexues lexojmë në një ditë grupi tjetër ditën tjetër grupi tretë ditën e tretë dhe prap kështu vazhdojmë çdo ditë nga një xhuz të lexojmë sipas ditëve të muajit të bekuar të Ramazanit ku ka interesim por ata që deri sot nuk kanë njohuri që është duke u zhvilluar nga këshilli
dhe organizuar nga këshili I bashkësis islame këtu në Prizren një gjë e til, mukabele, Kur'an, hatme, direkt, drejt për drejt, nga xhamia e Sinan Pashës, iftojmë që të nëndjekin, është knaqësi fillim, është barë, po kur të hymë në leximin në faqen e parë, në gjysën e faqes e parë, e në vazhdim, vetë ne knaqemi. Është diçka e veçantë. Çfarë orare është apo? Në ora 12 deri në orën 1 deri në ezan të namazit të drekës, ku shikueshmëria është shumë e madhe, edhe gurbeçarët tan e shikojnë e ndëgjojnë Kur'anin, pastaj shikojnë bukurinë e qytetit ton të Prizrenit dhe çmallen me ato pamje të bukurisë së stinës së pranverës ku e ka kaplu qytetin e bukur të Prizrenit me ato incizime çmallen dhe Kurani është diçka e veçantë. El Fatihan sa herë në ditë e lexojmë, nuk na bëhet monoton. Na duket se herën e parë jemi duke lexuar edhe hatmen kur po lexojmë, çdo lexim është një kënaqësi e veçantë për neve. Besoj që edhe për dëgjuesit. Po, nëse nuk mund ta përcjellim, për shembull, mukabelen bashkë me juve, a ka mundësi që ka për shembull gratë të cilat gjatë ditës kanë punë të shtëpisë ose punëtori që është në atë vend punisen duke punuar. A ka mundësi që vetëm tërshaj dhe zanin ta dëgjoj, të marrë se vapës pak nga dëgjimi I zanit? Ashtë kanë mundësi nëpërmjet televizionit Besa në ora 12 ose nëpërmjet Facebook adresa RTV Besa dhe ritransmetimi I hatmes gjuzit të caktuar që po e lexojmë çdo ditë, po e lexon grupi, ritransmetohet në ora 21:30 minuta në mbrëmje. I dëshirojmë dëgjim dhe shikim të mirë dhe të bukur. Allah I shpërblyft edhe ju afës për këtë mund, sepse sa do pak është mund të del pregaditë, është para qindra e mira shikuzet cilët na përcjellen, dhe si shtatë edhe ju, nuk është fjallë e njerëzë, nuk janë muhabete, janë fjallë zotë cilat ledzohen dhe amanetit e cilat duhet qohë në vend. Afës, për sonë të për temë kemi lënë qka pas pandemisë, edhim shumë mirë, me të vërtet jemi lodhë në gjdo aspekt të 2 muje, sot për thuj se, sot I 12, njësër I 13, në prej 13 marsit, deri me 13 maj, rafsh 2 muje, bo. Ashtë lodhë për gjithësishë që e janë gjatyre 2 muje, shala zotë, danë edhe nuk në zgjatë ma, ka që e janë që prej ditës hanë, prej datës 18 maj, do të ketë pra hapje të qendrave, disa lokale që në matë mëdhaje, do të ketë liri pak matë madhe dhe për njerëzit, jo si ajo orari një ore gjusë paradite, një ore gjusë mazdite. Edhe gjatë kësaj kohë, gjatë këti izolimi, gjatë kësaj mbyllje të domosdoshme për shtëpi, njerëzit ka pas dikush që ka përfituar nga kjo gjendje. Po, ka pas edhe të tjerë të cilët janë munduar të humbin kohën në gjërat ndryshme, në gjumë ose me lojrat ndryshme, vetëm për të haru atë izolim, për të largu atë mërzin që e kanë. Ose për të mbytur kohën, vetëm me kalu kohën. Me kalu kohën. Ajo që për në intereson njëve është, në edhim shumë mirë që kohët do shfrizohet maksimum, pa më përësysh kure, qyshe, pse, në qëfar kohën, në qëfar vendi. A duhet në shërbej kjo periudha pas pandemis si një vetëdijsim për njëve që të rikthehemi sërish të logarisim vetë vjetën tonë, të këqyrim qka kemi botë kalumen, qka kanë qenë ato shpenzimet e tonë atje për ta qoftë shpenzime materiale, qoftë shpenzime në kohën e humbur së koti, po qoftë edhe gjërat e tjera të cilat nuk në përkasin njëve. A duhet shërbej s'paku kjo dy mujor I izolimit tonë si një vetëdijsimi jonin në gjdo aspekt jetës sonë shoqore e në veçanti në atë aspektin jetës fetare? Pa tjetër që duhet të marrim mësim nga pandemia COVID-19 dhe të përmirsohemi. Është një realitet
të cilin askush nuk mundet me mohu se do të kemi një jetë tjetër, një mënyrë të jetesës krejt ndryshe pas pandemisë COVID-19. Nga aspekti ekonomik, nga aspekti social, disa thojnë nuk do të bëjmë shitblerje me para kesh, po me kartela bankare, që të jemi gjithmonë nën kontrolin e dikujt. Do të jetë një jetë krejtësisht tjetër, me distancë ndërmjet njerëzve. Dikush thot ka me pas ndoshta luftë ndërmjet shteteve superfuqi, por neve na intereson dhe dëshirojmë që të flasim sonte ndryshimet pas pandemisë. Të besojmë pas pandemisë në Allahun edhe më fuqishëm. Të lidhemi në fenë e Zotit se e pam vdekjen me sy. Askush, tash filluam pak me ndini far lirie për para një muaj, të gjithë ishim kandidat për ahiret, për vdekje ose për infektim me COVID-19. Të kthehemi fuqiplotit Allahu xhelleshanuhu. Të fillojmë me faljen e namazeve. Ata që po dëshirojnë me një dëshirë të flakt kur po hapen xhamit, do të hapen kismet. Ku jeni ata? Ku jeni ju? Inshallah ata që kanë që janë shpreh kësisoj, Allahu inshallah i mundson që të prezentojnë. Pas COVID-19, një orë, bile edhe më pak, të faljes, të namazit, të gjumas, të mbyllen bizniset. Unë nuk mundem me mbyll, pa mu nuk ec puna, se cili filloj të thot unë. Pa qenë unë prezent në shtëpi nuk ec jeta, pa qenë unë prezent në punën time, nuk ec biznesi im, unë dalë gjithçka për një muaj e gjysë, për dy muaj. Pra, po bëjka edhe pa ty, edhe pa mu, edhe pa biznesin tënd. Pas COVID-19, sikur që pushuam prej punës javë të tëra, iftoj tregtarët, biznesmenët, një orë, sikur që japin pushim për ushqim, për kafe, të japin edhe një pushim të pushon në trupi që të ushqehet shpirti me namaz të gjumas, të ndalet qarshia e Prizrenit. Ne po flasim për qytetin ton, inshallah bëhem i shembul për qytetet tjera. Krejt, mos të mendon tash nëse i lëjmë të lirë, kush don e mbyll, a i cili vjen, thot ndoshta mysteriu, i cili ka ardhë prej largë, hynë në dyqanin ati që nuk e kam byll, të marrim besën e se cilit prej trektarve a eni që të mbyllim tërësisht prej orës 1 në stinën e verës, me logarin e orës si pas stinës e verës nga 1 deri 1:40, më shumë nuk duhet krej qarshia të mbyllet, ato qendrat trektare të mbyllen e pastaj të fillon prap, të fillon gjallëria, puna, lëvizja. Kjo kishte me qenë mrekulli dhe një ndryshim pas COVID-19. Mos të bëjmë gëzimet tona, mos të organizojmë ahengjet tona, darsmat tona, synetit, ditën e parë të ndryshimit më të madh të jetës tënde, martesën tënde, mos të fillojmë me alkohol, por të ndryshojmë ka ana pozitive, sepse ajeti në surën El Hadid numër 16 të thot, elem jeni, a nuk erdh koha më. Elem jeni nga fjala el an, e wan, an, a nuk erdh momenti. An, moment, el an, tani. A nuk erdh koha më, qka përpresim mësim më të madhë, e fillova jetet in në fidhalike, le ibaraten, limen jakhsha, në këto, në gjithë shka. Kurani është për shdo kohë dhe për shdo vend. Në këtë pandemi, ka mësim le ibra limen jakhsha, për atë që e ka respekt Allahun xhelleshanu. Çfarë mësim tjetër po presim?
a pleqëri, a vdekje, a kiametin po e presim, a dëgjallin, çka po presim, më shumë. Ai I cili është I mençur merr mësim nga çdo gjë nga jeta e tij. Elem jeni lil ledhine, amenu. A nuk ka ardhur koha më që ti kthehemi Allahut xhelaluhu. Një person po thot atë moment kur thash nuk kam askënd, nuk e kam askënd. Jam I vetmuar. E ndëgjova ezanin u turprova. Pas kam dikën që më don. Pes herë në ditë Allahu po na thirr. Pes herë në ditë po na çon mesazh. Sa herë në ditë I çojmë mesazhin I tjetrit? Pes herë çdo ditë nuk ndodh kjo. Allahu po na çon mesazh pes herë në ditë. Po don Allahu. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Eja në namaz, eja në shpëtim. Atëherë kur thash nuk kam askënd, u demoralizova, thash askënd nuk e kam e vete, e ndëgjova e zanin, Allahu Akbar, hajja ala salat, para saj, eshaduan la ilahe illallah, eshaduan në Muhammed a Rasulullah, u turprova se paska kush me ndonë për mua dhe me ndonë, a I cili më ka kriju, më ka dhenë formën më të bukur, më ka drejtu dhe më ka furnizu. E zanin ne e kufizojmë, në pandemi filluam me ndëgju ezanin ndryshe, qetësia e qytetit na bëri që të ndëgjojmë më me lezet, më me kënaqësi ezanet e qytetit ton. Elhamdulillah dhe fal këshillit të Bashkisë Islame dhe guximit tuaj, dhe guximit të imamëve dhe të muezinëve ezanin në qytetin ton. Nuk u ndal, ne e kufizojmë ezanin vetëm për xhoxhallar dhe për pleq. Po thirr ezani shko. Pas pandemis do të ndryshojmë jo vetëm për hoxhë Allar, për pleqësht e zanë dhe për haqiler, por për krejt besimtarët, bile edhe për jo besimtarët është e zani, sepse gjysa e pare e zanit është thirje në fe, në besim, e shhedu en la ilahe illallah, dhe e zani fillon me Allah dhe mbaron me Allah, Allahu Akbar, la ilahe illallah, mesi, gjysa e pare është thirje në besim, në kumtimin, në deklarimin, në shprehjen e besimit në një Allah dhe me u deklaru se nuk se Muhammed a.s. është I dërguari I Allahut I thirë jo besimtarët në fe dhe besimtarët pastaj I thirë në namaz dhe në shpëtim shumë mirë ka thënë kolegu ynë më kujtot shumë herët hoxha Naser shumë më më rëndësi është me pas muezini zërin e mirë se imami sepse zërin e imamit e ndëgjojnë besimtarët që kanë ardhë në gjami që kanë bindje, por zërin e muezinit e ndëgjon besimtari dhe jo besimtari, muslimani dhe jo muslimani, vendasi, turisti dhe i huaji. Allahu Gjeleshanuhu I cili ka kriju në trupin ton 97.000 kilometra nervë. 97.000 kilometra nëse fije nervore. Nëse I përdorim kufjet dëgjuesit e telefonit ato kablot e kufjeve të dëgjuesve të telefonit se në Shqipëri thojnë kufje kemi pas shok në studime dhe kemi marrë disa fjalë nga ta I përshëndes të gjithë ato kablo pa u përzi nuk kanë qare sa të gjata janë nëse I bashkojmë 1 meter, a dalin, a nuk dalin 97.000 kilometra fije nervore nuk përzihen kur a nuk meriton ky Allah që ne të ndryshojmë dhe t'i afrohemi ka ai fefirru il Allah ikni tek Allahu nuk përthot fefirru min Allah ikni prej Allahut fefirru il Allah largohu ik prej brengave të dynjas tek Allahu ik prej gjunaheve tek Allahu edhe ajeti që e kemi ledzu nga babalart e kemi trashegu ajeti në surën Ar-Ra'd 11 inna Allah la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allahu nuk ndryshon gjendjen e një populli derisa ai popull ta ndryshon vetveten ka pozitivja. E jani, vlezër, motra, fëmi, rini,
të ndryshojmë pas pandemisë, ka e mira. Mos të ngasim veturën sikur që kemi ngas para pandemisë. Me një shpejtësi maramense, ta mri une punën, ta tregoj shpejtësin e makinës time, të ecim rrugës më nga dalë, ti përshëndesim, të ngasim veturat tona më qetë, të japim për parësi këmbësorit, të ndalemi dikujt t'ja tregojmë rrugën, të ndryshojmë pas pandemis, sa e sa njerëz në Shqipëri, e në Macedoni, kur e kam pytë për një adres, nuk më kanë më thonë knena, djathtas, drejt e majtas, por më kanë thënë më ndjek. Edhe ne ashtu të jemi, edhe në Kosovë ka asi njerës dhe rini që ndihmojnë dhe e ndryshojnë jetën e tyre në punë, në rrugë, në xhami, si besimtar më të mirë, si adhuruas më të mirë, bile edhe në shtëpi, më qetë të jetojmë. Nëse nervozo dikush nga familja jonë, baba qoftë, nëna, apo bashkëshort javile, të heshtim dhe të durojmë dhe mos ta kthejm nervozën më nervoz, të ndryshojmë pozitivisht pas pandemis COVID-19, inshallah. Disa gjona, afës me të vërtit, kërkohen atë që i përmendet, qoftë ndryshimin pozitiv që duhet ta bëjë njeriu në aspektet fetare, pastaj hujeve, gjesteve, po ka disa gjana tjera, dikush të zolla, unë jam i pjekëm që shtu, palesa me jetu, palesa me pa, palesa edhe me dal jashtë vendit e me jetu me shoqëri, nuk mundet dikush me ndryshu atë bindjen e vetë, sepse është ajo inati mbrendin e vetë, është ajo që s'po le me arë në gjami, është inati mbrendin e vetë, ajo koftë lartumën që themi njeve që s'po le ditë në gjumë që përmendet ju me mbyll xhamin, spajle edhe shumë e shumë pun tjera me mbyll biznesin ose lokalin, shumë gjanët dvogla, por që se vopi t'yna janë është i madhë të Allah Gjeleshanë hunë. Mirë për dharë zotit që sa do pak a ndryshim të ndodhë pas pandemisë. Orhan efendi, me të vërtet, kjo pandemija me gjithë ato të këqia që i ka pas, me tër atë mërzi kjo periudhë dy mujore, mirë po mund të themin që i ka pas edhe disa anë pozitive. Njeve i kemi elaboru, kemi përmendë edhe disa net, kemi pas disa misafirë të tjerë, për anë pozitive, familjet janë njoftë marë shumë, qëndrimin familje, mandej përmirësimi i disa cilësive, tek fëmit, disa gjeste të cilat kanë qenë të këqija negative, së dhe pak prindi gjatë këse kohë pandemije, ka arritur që përmes fjalëve, përmes këshillave, të ndryshoj ato. Ajo që përna interesant është pas pandemis, vendisimin që duhet të kemi neve dhe të kuptojmë edhe për juve në aspektin akaideologjik, në aspektin e besimit islam, në qëfar, si duhet tjetë një besimtar. Bismillahirrahmanirrahim, falemderit për pyqen, falemderit edhe për jafazit për Kur'anin, për fjalet e mira të ombla, shumë kuptim plote, se vërtit ndë njëherë dhe nivë hoxalarve, wattekullah ju allimukumullah, Allahu ka thënë Kur'an, bëhuni të devotshëm, Allahu ju mësan juve në problematikat të ndryshme jetësore, ju hapë shtigje. Se është temë interesante, unë duhet të vlerësoj si kur në shkollë fëmijët, nxënësat, jo se nuk i dëgjojnë këshillat e mësuesit për përmirësim, për të bërë nxënës më të mirë e më të zëllshëm. Nëse i pyesim të gjithë e dini se mësuesi është duke u thonë për ditë, mësoni, bëni detyrat e shtëpisë, mos e bëni këtë gabim, koha shkon, e ardhmja ju pret. Mirë po, kote kote shpesher, ato këshillat e mësuesve nuk hasin në mirëkuptim të tek disa nxënës. Pse? Sepse ndoshta vetë nxënësit
nuk e merr një guxim për ndryshim. Një hap për ndryshim do të kishte rëndësi shumë të madhe, të jashtëzakonshme për kthesën e tij pozitive në të ardhmen. Ai momenti shpeshherë atë moment nuk mund ta marr guximin për ta vepruar, e pastaj mbetet peng i një status quo, një gjendje të vazhdueshme, bëhat imun ndaj tyre këshillave të mësuesit, mëso, nuk i bën përshtypje. E por ja që këto raste që na vijnë, dashje pa dashje, siç është pandemia, mund të nisur katastrofa të tjera natyrore, inshallah Zoti na kurson për të gjithave. Amin. Por nuk jemi imun. Kur ndodhin këto, janë një mundësi që njeriu të hapë një faqe të re të jetës tij. Një faqe pozitive. Me gjithë ato që i ka marrur si ibret, inna fi dhalika la'ibaratan limen yakhsha. Allahu akbar. Shumë ajet do më thëmës. Në këto kam sim ibra, merr ibret. Popullet thotë merr ibret. Ashtu. I shbo për ibret filani. E Allahu po thot, në këto aspekte, në këto raste, në këto gjëra që ndodhen prej fenomeneve natyrore, prej fatkesive, prej sprovave të dunjas, letë na shërbejnë si një mësim për ne se duhet të kthehemi, të reflektojmë. Ju e përmendët vërtet para një kohë, para dy muaj, tash në qatë fazën e parë, ishte të mërshme virusi korona, COVID-19 të mërë, edhe gjithë ishmi që shtatë ju kandidat për ahiret, potencialisht ishmi kandidat për ahiret. E po vetëm këtë element, nëse së ditim qka për në thëtë Allahu në ato momente kure pam se të gjithë mund t'jemi kandidat për ahiret, potencialisht u ullëm pak. Ato ndjenjat e dashurisë për dunjan, egot, ato egot dolën për rendi ditës. Se cili unë bërthyje në tërtin e vetë vetës. E Allahu përna thot, i'lemu innama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun wa bainakum wa takathur fi wa takathur fil amwali wal awlad de na fontajetet. I'lemu o njerz, Allahu po na drejtohet në mënyrë urdhërore, o njerz dijeni se kjo dhunja është loj, laib wa lahwun, argëtim, është argëtim, zbavitje prej mëngjesit deri në darkë, deri në mbrëmje, një lloj zbavitje. Shkon koha duke u zonë mas disa gjërave të parancishme në nivel ditor, e zbavitmi e kur njerë nuk na bjerë në dërmend që të nalim për na thire zone. Haja ala salat, kur njerës për na bjerë në dërmend në albet të nalim këtë knasin e kafës e të zbavitjes e për thire zone. Lejbon, o lehvon, o zine. Spoku të punë e zonë, spoku një respekt. Një respekt, spoku për e zonët, një dëgjim të zonët, ndaljet muhabitit, ndaljet televizorit, radionit, respekti i asaj fjallit. Dhe Allahu po thot, është zbukurim. Zinet. Zinet. Këshyrem, cili po vishmi ma mirë, po zbukurovi ma mirë, po hejtë. Këtë ato modalitetet nashbo e gjithë dujojë, nash reduktuë, në vend se të kapëmi pas gjërave me vlerë, nashbo kretë në gjërave të pavlerë e formale. Ashtë. Ua te fakhur, bejnë e kum, është një konkurence juaj për lavdrim njërë nda tjetët. Mburi edhe, krenari edhe. Mburi e krenari, unë e kam këtë vetur, ti se ki këtë vetur, unë këtë të teshave, ti se ki e... kretë të mbur njëri ndaj tjetët, jenë zanë në rrethin vicjaz, o të kathur fil emuali o lë eulat, dhe garë
për të grumbulluar pasuri e për të pasë ma shumë e vlatë, fmi. Kretë këto alametet, kemi hynë në atë rrethin vicias së kur hynsh me një atos ratë që së në këthejrë mëra pa mu. Kemi hynë këtë rrethin vicias që është ta dha fëzi tash të të me hikë për kësaj që me hikë Allahu. E këto momente që na vend e që shqyqy që na vend pa dashën tonë, që na kurse bim tonë edhe si dëshirem, por në këto do t'i lezajmë. E i bara të ndlime në jahësha. Mësim, Allah po të mësim, ta shena plëta jeti, o t'il kele ajat, këto ajeti janë li kamen një të fekkerun, për një popull që kam që mendon. Arsyje, dhe logik. Që ka arsyje. Këto duhet t'i lezajmë mirë, drejt, sakt, se duke i lezuar sakt, i minimizem edhe anët negative të pandemisë, të një katastrofe, ku ta di. Pa tjetër, pa. I minimizem maksimalisht. Unë që ka deshta me thënë, edhe gjatë argëtimeve, gjatë jetës së shfrenuar në kënaqësi, Allahu nuk po të haron. Po, në anën tjetër ka njerëz edhe që demoralizohen dhe dëshiron me bo vetvrasje. Po kërë thire zanin, thot, krejt ma kanë këthy shpinën, vetëm Allahu i cili nuk më ka harru dhe po më thirë dhe më ka kriju. Ai person nuk duhet që të bëj një akt të tillë, por t'i kthehet Allahut. Sa e bukur është me ditë madhështinë e Allahut dhe sa të ka vlerësu ty si njëri, wala ka të kërramna beni Adem, e kemi vlerësu dhe kemi nderu bit e Ademit. Kanë thënë, a i cili bën vetvrasje, është shumë guzimtari madhë, për në anën tjetër, psikologët tjerë, dhe kjo është e sakta, kanë thënë, është qyqari më i madhë. Nuk po mundët më balafaqu me problemet, me gajlet, me barën e jetës, dhe po i afrot një aktit të tilë. Allahu Gjeleshanuhu, tu e pas Allahun njeri ju, gjithmon është pozitiv, gjithmon është optimist dhe gjithmon ka shpres për me u ndryshu ka e mira. Edhe njeri ju duhet me qenë ndryshe me njerëzit, jo si kur që kemi qenë më herët. Sa i çuditshëm është njeri ju, grindit me të gjallët, dhe ju qon lule të vdekurve. Qëndron vite pa folur me të gjallët, dhe kur vdesin, ju shkon në për homaje. Nuk ka ko për të shkuar për vizit tek një i gjallë, por qëndron gjithë ditën në një varrim, në ftohtë apo në nxehtë. Nuk telefonon, nuk përqafon, nuk i interesohet për një të gjallë, por dëshpërohet për ballë një të vdekuri. Duket sikur gjëja më e çmuar qenë ka vdekja e jo jeta. Të ndryshojmë edhe nga kjo aspekt. Ka pozitiviteti. Mos t'i japim rëndësi vetëm vdiq e t'i shkoj pak, po ku ke qenë më herët. Duajeni njëni tjetërin, sepse ndarja nuk të paralajmëron. Nuk dihet kur vjen, kur ndahet dikush prej teje. Duajeni njëni tjetërin, sepse ndarja nuk të paralajmëron. Pyesni për njëri tjetrin, sepse asnjëri nuk e di se kur mund të jetë biseda apo takimi i fundit. Ruajeni njëri tjetrin, sepse fjala sikur nuk e kthen atë i cili është larguar. Dhe mbani mend, një fjalë e bukur gjatë jetës është më e mirë se sa ta puthësh në ballë të vdekur. Shumë interesant. Edhe pak duhet ta vazhdoj aty bashkëherë për këto që na thaje. Shpeshherë edhe tek ne namastarët ideja është vetëdijësimi. Ta përjetojmë vetëdijësimin, se pa përjetuar vetëdijësimin nuk mund të ndryshojmë. Çka ishte na ja tregojmë xhamatit atë rastin e Hazreti Musës alayhis salam. Allahu e ka bon imanin e mirëfillt, imanin e sinqert, imanin i cili përjetohet në zemrat e shpirtat tonë.
burim për ndryshim pozitiv. Imani. Imani. Të tjerët mund të kenë vepra, mund të kenë sjellje të mire, mirë sjellje, por atë dyzenin e njerit pozitiv e mosan imani i sinqert, imani në Zotin, lidhja me Zotin. A më jo vëgjëm se kemi rase kur neve na thajnë në jetën e përditshme, edhe hoqës, pse hoqës tja mos përmenoj që jema besimtar se una. Kemi kësë raste, a më ajë kur nuk ja dinë rëndë në gjamis. Po të unë shumë besoj. Nuk mi afton të themi këto fraza, unë besoj. Unë për besoj në Zotin. Jo se përjetimi i imanit në Zotin si manifestohet? Manifestohet në vepra. Në vepra. Ibadetet që i bëjmë për Allahon, ti përmëtush, jam shumë besimtar, jam ma besimtar se ti. Aknina se ma isha gjerimin, për shumë nuk a gjerash. E Allahot ka thonë që ta gjerash. Ashtu. Atër, respektimi i Allahot apo fuqishmëria e besimit në Allahun varë sa i përgjigjemi urdhëresave të Allahut, e jo se na çfarë themi. Na mund të themi unë jam besimtar më i mirë se ti, por te Allahu vlerësohemi në bazë se sa jemi nga dëshmëria të përgjigjemi urdhave të Allahut. Po vjen koha namazit. Po thirrë zonë. Këtë tjetë ka mos jetë, mos mund, nuk kanë mos jetë vënë xhami për shkak të angazhimeve. Por nëse të të falshin të shpia, atëherë shumë në regull, por asë namaz nuk bëjnë të shpia. E Allahu për tjerë namaz. Pra ti e kim të ajrasja zetë i Musës, që ka qenë me shokët e ti, i madhe zëtë jam mundëse me shpëtu prej faraonet. Ashtë. Në adim historinë, që të mosim në detaje. E pat një armik për balë, ashtu si që ishmi kandidat potencial edhe na për ahiret, Azeti Musa me shokët e vetë ishin kandidat potencial për ahiret. Ashtu. U përballën me forcën e jashtëzakonshme të faraonit edhe erdhën në momentet kritike. Allahu i hapi shtegdalje me kalu për mes detit, e me dalë me shpëtue, e përveç se shpëtuan, edhe kundërshtarën e fundosi, pra faraonin me gjithë ushtrinë e ti, për shfarë ndodhe pastaj. Kur shkur, sa e kaluan detin, vazhduan drejtimin, elhamdulillah shpëtuan për rrezikut faraonit, edhe e mposhtën në mënyrë më të mirë faraonin, pra Allahu mposhti, kur shkuan tek një popull që adhuronin idhuj, ishin zanë në besimet kota, në besionit e ndryshme, që nuk dinin lezet të ibadetin ndaj Allahut fuqiplot, e që e keqja më e madhe, e keqja më e madhe tek Allahu është mosbesimi ndaj tek Allahu. Gjithë ato të mira që na jep, ju i përmendën natë e sa kanë ato 97000 fije nervore. Gjithë këto na që i dimë që i shohim, rapet me mohu Allahun fuqiplot. Kjo nuk ka derë. Edhe kur shkuan peshohen i popull, dhe qka po i thënë Azeti Musës, o Musa, i gjë allëna, në bënë edhe neve bre, një zëtë suku këta se pas kanë të mirë, e kanë bënë një statuja aty, edhe njëzit i binin se, e adhëronin, një idhull. Edhe Musa u revoltu se, po qka jemi të ju thonë që kur e kur, qka ju këmë thonë që kur e kur, që vetëm e një abudullahe, washteni butagut, Allahun, adhërim, kretve, taguteve, e krete mrapshtive të dunjas mi largue. Jo apet sa apet, po përfundani në të kurthën. Që ka adhurot përveç Allahut, është tagut. Ashtë tagut, ashtë e keqë, ashtë e dëmshme. Hiq një dorë prej tyre, këthe unë Allahut. Kret anë pytje vedisimi, na kemi nevoj për vedisim. Mos të bëmi si kur popullin Musa. Mos të bëmi si popullin Musa, salaj selam, mos të bëmi si popullit e për nga me që kanë pas të lashe, por të reflektojmë edhe të këthejmi Allahut edhe në dashuri, edhe në vepra, edhe në sjellje qytetare. Ishte një mundësi për ta pasë, po mund kanë të përfundojnë ndakik me pasurije, me jete, me gjithçka, me hupë rahatlëki në gjithë të relacionet, por ishallah Allahut në ndimën e në kursen. Amin, ja Rab. Dërë Zotë që mësë të këthejmë këto ditë, të i harojmë kujtjesën tonë,
Por, më mërmene që kur të kalon kjo kohë, kur të kalon kjo pandemi, do t'jen këta dy muaj si kur ato vitet e luftës që shpesh, kur të im në herë muhabetet e mrami, si bëjnë muhabete ato kohën e luftës, dalin prej shtëpijave tona, qoftë në Shqipëri, qoftë në Maqedoni, qoftë edhe në Turqitë e tjere të jashtë Kosovës, cilët kanë dalë me qindra mira, i kujtojmë ato ditë me nostalgji nga e kaluara. Edhe ne tash këtë dy muaj që i kalum, inshallah, kjenë dy muajt e fundit ma. Amin. Do t'i kujtojmë ato anët pozitive, nostalgji, ndërsa ato anët negative, inshallah, i harem. Hafës, tash, kjo pandemija me të vërtit ka prek edhe ekonominë e vendit, ka prek ekonomia, kur preket aty dihet që edhe papunësia është e madhe. Një pjesë e madhe popullatës është papunë, tash, ekonomistët më të fortë botës frigohen se si do të bëhet rimëkëmbja ekonomike, papunësia, çka do të bëhet me ata që janë përjashtuar prej punës gjatë këtyre dy muajve, në çfarë mënyre do të hynë sërish, do të fillojnë punën. Mandej, në anën tjetër, i dim ka parti dhe organizata cilat interesohen për ekologjin. Dhe në këtë aspektin ekologjik, më e mene që jemi ma pozitiv tash, sepse nuk ka ndotje të ambientit, gjelbrimi vrejet ma shumë nuk është prej, nuk është thy, ndohon në një aspekt, më anët kemi pozitive. I kthejmë e se anës fetare sërish, tek rimëkëmbja jonë, ose këthimi jonë ka zoti. Përmendet shumë mirë e bëtë atë krahasimin ndërmjet të gjallët dhe të vdekurit. Shpesh herë ndosha shumë kush i më shumë i kushtan kujdes një të vdekurit se sa një të gjallët, se ishte i gjallë. Tash, pas kësa pandemije, edhe në këtë aspekt, në aspektin e pamjes së njeriut, në aspektin e respektit që duhet t'ja bëjnë njeriut, si duhet kjetë besimtari, muslimani, shëmbëlltyr para të tjerëve, në po flasë për muslimanin, si duhet të jetë muslimani shëmbëlltyr para të tjerëve pas pandemis për të respektuar tjetën, kush dhe të qoftë, i qëfar do feje, i qëfar do etnije. Kjo pandemi duhet të jetë një shkak që ne që thamë edhe ma herët të përmirsohemi në aspektin shoqëror, të dalim nga shtëpia më të buzëqeshur, më pozitiv, të përshëndesim të gjithë, si kur pejgamberi alayhisalatu wassalam që ka dal në treg, e kanë pyet, a ke dal me shit? Jo. A ke dal me blediqka? Jo. A një pse ke dal? O i dërguari Allahut, kam dal me dhën selam dhe me marë selam, me përshëndet njerëzit, me përshëndetjen e shpëtimit dhe të paqes dhe me marë përshëndetjet e tyre. Pra edhe kjo mjafton të ndryshohemi, të bëhemi njerëz tjerë, krejt botë për thotë, do të jetojmë jetë krejtësisht tjetër, mënyre jetesë do të jetë ndryshe, edhe ne sonte ju thirrim, ju ftojmë, ju thrasim që të ndryshojmë ne. Thamë nuk po vinë në xhami, për thotë jam besimtar. Kjo më varet prej neve. Ne, inshallah, do të dim edhe më mirë me i thirë njerëzit. Inshallah, pas pandemis në për gjumat e para, në ligjeratat e para, inshallah, më rolëshëm nuk do t'i folim gjematit, inshallah, nuk do t'i kritikojmë gjematin, por të mundohemi me i afru ata në rrugën e Allahut. Sikur një dietar kur e ka pa një të dehur në rrugë, po shkon djathtas dhe majtas nga një mur në murin tjetër, të anës tjetër të rrugës. Ati duket se drejt është duke ecë, muri po i vjen në fytyrën e ti ose në trupin e ti, po ky në realitet i dehur i ka hi në krah hoxha i lagjes. I thotë eja të pendohemi së bashku, se edhe unë jam i dehur si kur ti. A i përshikon me një shikim të quditëshem, me befasi, me një sy ndoshta po e shikon hoxhën, për thot ti, hoxha i lagjes ton, imami, ti i dehur, unë e po ti, për thot ty të ka de diçka, alkoholi, mum ka de diçka tjetër, kënaqësia ndaj dëshira e madhe ndaj ushqimit, edhe është një dehje, e ka ul veten
në kategorinë e tij, në nivelin e tij, ka thonë edhe ti je I dehur nga alkooli, edhe un jam I dehur nga diçka tjetër. Të dytë jemi të nevojshëm për pendim, eja bashkë me mua. Nuk mundesh me shpëtu njeriun I cili zhytet në ujë, fundoset nga mosdia e notit apo nga friga në thellësit e dallgave të detit, ti në bregdet ai në ujë. Duhesh me qenë mas pari I fort, vetbesim me pas, not me ditë mirë në këtë aspekt, pra dituri me pas, moral me pas, sjellje të bukur, Kur'an me pas, me hi, me kap dorën e ti dhe me shpëtu nga nga ajo gjendje që është nga problemet, nga gjunahet. Kjo, inshallah, po na mungon, inshallah, me këtë stolisemi të gjithë që rinin popullin të afrojmë në fen e Allahut gjithashtu. Pakt këtu një plasim është shumë e rëndësishme që xhamati edhe ata të cilët I shohim rrug e që nuk po e kontestoj si do t'ju themi hajdi në xhami let na vinë në xhami se Allahu ashtu si që ka bërë sebep hareketin ullumtimin, kërkimin e rrisjet Allahu e ka bërë sebep ardhën xhami për udhëzim në rrugën e Zotit mënirë po duke na hikur për kontaktit me imamin duke ikur prej ligjëratave të imamve, derseve, atëherë pak sikur nuk po ka mundësi që të bjeni sebep e ata të reflektojnë, të ndryshojnë pozitivisht. Se në këto raste kur I gjem edhe vërtet është një mundësi që t'ju drejtohemi. Por kur thirret ezani, sidomos ezani I xhumas, ju a thatë shumë bukur të mbyllen bizniset për një periudhë caktuar. Në ato momente nuk të hanë bre xhamia hajde se do të shohësh se aty janë njerëz, janë besimtar që në fytyrat e tyre ka nur, ka dritë në shpirtat e tyre ka delërsi shpirtërore janë të pastër kanë busqeshje kanë ngrosi shpirtërore kanë vlazërlëk pra hajde njerë provoje hynë gjami edhe aty ki me pa bereqetin e punës tënde pastaj do të shohesh se prej aty momenti në jetën tënde do të filloj një ndryshim pozitiv do të shohesh se atë moment që ke kaluar në gjami për pak minuta, për gjysmë ore, për 40 minuta atë moment do të shohesh ti, do të përjetosh ti se është pikisht moment I jetës tënde ajo pjesa tjetër e lëvizjeve, e punëve, e donjallëkët. Ajo vjen edhe shkon. Ajo vjen edhe shkon, por nuk të bën të hareshëm e të lumtur. Jo. Ajo veçëm është kozmetik. Ashtu. Edhe në momentin që më prit të çuman tjetër. Me nxit do ta presish, pastaj do të bësh për atyre që këtë ëmbëlsi, këtë knasi të çuman do ta transmetosh atë tek të tjerë. Nga jeta sociale më kujtoa edhe diçka tjetër. Dy sallone janë, edhe dy lloje të mureve. Saloni ose sala e pritjes së udhëtarve në aeroporte, të ndryshme, aeroport, edhe sala e darsmave, edhe dy mure tjera. Të fillojmë nga salat, dy lloje të salave. Salat e pritjes së udhëtarve në aeroporte kanë dëshmu ato sala për qafime të sinqerta, pa hile. Me dashuri të plot, kush ka ardhur prej gurbetit, prej udhëtimit të ndryshëm, ata që janë duke prit në sallën e pritjes aeroportit. Ato për qafime janë 100% të sinqerta, por sallat e darsmave 100% para pandemisë, mundemi me thënë këtë, e pas pandemisë ftoj që të ndryshojmë, të jenë të sinqerta, aq sa janë të sinqerta për qafimet dhe pritjet të ngrohta të sinqerta me zemrë dhe me shpirt në aeroporte salat e darsmave busqeshje në fytyr nga ana jashtme po, sa largot ai njëni tjetër ti I folin erdh ky jash shiko si është vesh shiko kën e ka marrë me vete me njëherë
ato përqafime, mirëse erdhe, nuk janë, nuk kanë qenë të sinqerta. Kjo është është kruar. Edhe e dim se kështu është sallat e darsmave, nuk kanë pa përqafime shumë tepër 100% të sinqerta. Jo të gjitha, kanë pas përqafime dhe pritje të ngrohta, por jo të tëra. Të ndryshojmë edhe nga ky aspekt. Mos të flasim një tjetrit pas shpine. Edhe dy lloje të mureve, muret e xhamis dhe muret e spitalit. Muret e spitalit kanë dëshmu dua dhe lutje të sinqerta, o Zot më shëro. Kurse xhamit 100% lutje të sinqerta nuk kanë dëshmu. O Zot, imami shumë e zgjati. O dikush ka thënë, o Zot e din çka po kërkoj unë, edhe ka dalë për xhamis me jo, të bëjmë lutje sikur me qenë spital, jam i smuar, kam nevoj për Allahun, kam nevoj, nëse nuk ke nevoj për ilaç të trupit fizik, ke nevoj për ilaç shpirtëror. Mendoj vetën se jenë spital. Në spital, a ka dikush të thot, o Zot, me, për një sekund më lutë edhe, jo, lutet, o Zot më shpëto, mundsoj që mjekët të më shërojnë si duhet, operacionit të kalon si duhet. Pra, sallat e darsmave kanë pa përqafime, jo 100% të sinqerta, kurse sallat e aeroporteve. Po, dëshirojmë sinqeritet nga ju, ngrohtësi, vllaznilëk, bashkim, unitet, dhe dëshirojmë që edhe lutjet në xhami të jenë aq të sinqerta sikur që janë lutjet në spitale. Ka ndodhur një rast shumë i interesant në ndeshjen në vitin 1937 ndërmjet Chelsea-t dhe Charlton. Ndeshja ndërpritet në minutën e 60 për shkak të mjegullës së madhe. Nuk munden me pa, po ka ra mjegulla në stadion dhe nuk kanë pas mundësi me pa njëri tjetrin, asesja edhe topin dhe është ndërpre loja. Kanë harru me marë portierin. Portieri ka planifiku, ka logarit prafër si 60 minuta kanë kalu, edhe gjysë orë e diçka ka qëndru në portën e ti duke menduar se ndeshja është duke vazhduar. Qfar durimi. Edhe ne të durojmë kështu në rrugën e Allahut Gjeleshanuhu. Është ndërpre loja dhe ndeshja, kanë mendu se të gjithë kanë ardhë, po, portierin atje e kanë harru, kanë betë në portën e ti edhe 30 minuta deri në përfundimin e lojës. Qëndro edhe ti, o musliman, deri në përfundimin e jetës tënde i sinqert, besnik në rrugën e Allahut dhe të pejgamberit të ti. Si jetoni, ashtu edhe do të vdisni, si vdisni në atë mënyrë do të ringjalleni. Të jetojmë si musliman, të vdesim si musliman. Jeta sa është e shkurtër, aq është edhe e gjatë, maraton, të qëndrojmë besnik, stoik në rrugën e Allahut Gjeleshanuhu. Pra të përmirsohemi edhe nga ky aspekt. Amin, inshallah. Po zna, kur flasim, kemi qef ma shumë e full për jetën e vdekjen ma pak, valla, se hala jetën e kemi për para, shumë për njëzë, dhe në hala duhet me jetu, hala të rejemi, edhe na po thejmi, ta mëndojmë jetën, që Allah karem qëtë pandemije tjetë. Orhan efendi, disa pytje ka për të lëshkuzët tanë, që disa net bëjmë pytje, por edhe sante, një të lëshkuzë tjetër, pysin për rihapjen e gjamive që do të bëhat, a ka farë datë. Një ndërsa sonte një tërshikus tjetër thot kishte qenë rrugës pak në tregoni dhe për haqin e këti viti, si do bëhet, a ka gjasa me o hap rruga e këti kushti islam, a përgjësit ash, a kemi një ori se përket qështje se gjamive rihapjes së ty apo ma mirë më themi se ata së qenë byll asiher, gjamit nuk janë byll, një dalen të vogël për opinionin. Në xhamit e mbar Kosovës, edhe këtu tek ne në Prizren, ka vazhduar të thirret ezani apo ashtu siç ka qenë edhe para pandemisë. Për çdo kohë namazit në ato xhami që është thirr ezani 5 herë para pandemisë, është thirrur gjithashtu ezani edhe gjatë kohës së pandemisë.
Me kismet Zotit po presim lajme të mira, tashmë varësisht prej përmirësimit të gjendjes shëndetësore në Kosovë, që nuk varet se edhe mbyllja xhamive nuk ka qenë vullnet e dëshirë dosido e jona si bashkëqisnome. Kjo ka ardhur një rekomandim prej institucioneve që merren që e njohin problematikën e ruajtjes së shëndetit publik. Edhe besoj që këto në masë duhur i kemi qasuar që në fillim, tash prej të njëjtëve institucione presim që këto rekomandime na japin se pandemia ka shënuar rënje, por rreziku akoma s'ka kaluar. Prandaj edhe nuk po mund të kthehemi me namazet në namazet me xhamat, pra në xhami. Shpresojmë është kompetencë bashkisë islame të Republikës Kosovës. Ka zëra që së shpeti të të bëhet kthimi i xhamatit në xhami. Inshallah ndo sa më shpejt, po presim një lajm të gëzueshëm. Format, modalitetet, masat që do të ndërmarrim gjatë shkuarjes në xhami sigurisht do të na qartësohen në bashkëpunim dhe sipas këshillave të ekspertëve të fushës. Prandaj shpresojmë që ne do t'i respektojmë në plotësi të gjitha. Por ajo që ishte se po shojmë pak sikur jemi liru, nësa rreziku akoma është brenda nesh e në mesin tonë. I pandemisë po flas. Gjatë rrugës të ardhë këtu në emision, një zyrtar aty prej policisë e pash që kanë ndërmarrë masat për pengimin e njerëzve, për shpërndarjen e tyre pasi që atave që ishin grumbullu nuk po respektojnë distancën sociale fizike. Dhe vërtet duhet t'i përmbahemi këtyre masave dhe pak ditë t'i përmbahemi, e inshallah më mirë t'i përmbahemi se sa të pësojmë. Kur gjë nuk na gjen, nëse pak hekim zamet, edhe nëse nuk kemi pas arsye për këtë zamet. Se sa, nëse rreziku është edhe ne nuk i kushtojmë e në nënlesëm rrezikun i cili mund na godas. Sa i përket haxhit, përsëri është kompetencë e Bashkisë Islame të Republikës Kosovës. Deri në këto momente nuk ka hapësirë, nuk ka informacione për një organizim tillë, jo për shkak të rajonit, po për shkak se Arabia Saudite ka në dorë këtë çështje dhe ata e kanë pezulluar, spoku në bazë të informacioneve që i kemi, ata e kanë pezulluar organizimin e haxhit, jo vetëm për Kosovën, por për mbar botën. Në ditët, në muajt, në vazhdim, ato që është bashkia islame. Po, inshallah don Zoti, bashkia islame e Kosovës është kompetente për ta, edhe sigurisht në kohë duhur jep informacionet edhe publike. Zotën dhe organizatorët personi është këtu në Kosovë, bashkia islame e Kosovës. Në fazë jemi minutat e fundit të emisionit tonë, do të kishim pas dëshirë edhe një mesazh të fundit nga ju ta dëgjojmë gjithë bashkërisht edhe të shikues tanë cilët na përcjellin. Për çka pas pandemisë, për këtë temë cilën filluam flasim sot. Një ndryshim që duhet që e filluam dhe kanë fillu edhe hoxhallart para neve, prezenca e fëmijëve në xhami me ktebi, një të shtunë ishte 7 marsi, dita e mësuesit, dita kur e filluam me ktebin mësim besimin në për shkolla, në për xhamia, paralel me shkollat, tham të jeni shembullor në për shkolla, po të mësoni edhe në xhami fen e juaj, dashurin dhe jatë dheut, dhe është një fjalë, sepse edhe fëmit dhe rinia janë një pjesë e madhe shoqërisë tonë, edhe në atë aspekt të shirojmë ndryshim pas pandemisë. Me rini të shoqërohemi, dhe një fjalë thot, nëse në një xhami zhurma e fëmijëve në safet e fundit, në fund të xhamis, nuk dëgjohet, atëherë e ardhmja e asaj xhamie dhe e asaj shoqërie është e mirë, e zymt. Duhet të ndëgjohet zhurma e fëmijëve në për xhami. Dhe një fëmijë është edhe i fotografuar, i foshnje, i posalindur, lind me spiral në dorë.
spirala është një mjet që pengon shtatzanin. Ka dasht mi tregu mjekësis dhe botës, kur dëshiron Allahu me më kriju, askush nuk mundet me më pengu. Dëshirojmë që shoqëria jon mos t'i mbys fëmijët e tyre nga friga e varfëris. Frigohen për vete ose frigohen për fëmijët e tyre. Si do t'i ushqej? Ti nuk je er-Razzaq, Allahu është er-Razzaq, furnizues. Edhe shumë furnizues, jo Razik, po er-Razzaq, sigatul mubalagha, superiore. Po, në superlativ. Po. Allahu është furnizues. Mos ti mos ti mbysim fëmijët sikur në xhahiliet. Po, dikush mundet me thonë, ne nuk jemi në kohën e ignorancës, ne nuk po i mbysim fëmijët tanë, po mbyten fëmijët në barkun e nënës. Për shkak të gjinis, ka familja tri vajza, pra fëmiju i katërt vajzë, mbyte, aborto. Ose kanë tre djemë, pra pi katërt i djalë, ne dëshiruam Ramazanit, lloj-lloj shmëri të fëmijëve të gjinive në familjen tonë, heke pasi qenë ka prap i gjinisë njëjtë, prap djalë, nga aspekti i gjinisë nuk abortohet fëmiju, nga fukaralëku nuk abortohet fëmiju, vetëm nga gjendja e ti nuk abortohet nëse është në gjendje invalid ose sakat ose një gjymtyr nuk e ka i gjymt, një dorë, një këmbë, një sy. Nëse lejohet abortimi i fëmijut në këtë gjendje, atëherë lejohet që të gjithë njerëzit e hendikepuar të mbysim, si kur Hitleri, jo, edhe nëse është i gjymtuar në barkun e nënës, ai do të lindë që të jetë mësim për ne. Vetëm në një rast lejohet abortimi i fëmijut nëse është në rrezik jeta e nënës, sepse nëna prapë bjen fëmijë në jetë, kurse fëmiju nuk e sjell prap nënën. Vetëm në këtë rast fëmijët janë ata që kanë nevojë për dashurinë tonë. Kur të shkojmë në për mbledhje në për shtëpi para pandemisë, kur shkojshim, dikush i shikoj ke vetëm ata që janë të gjatë. Ka pas edhe fëmi që ishin të renditur në atë rend duke i prit mysafirt, ai shumica, ka pas edhe prej tyre që janë sjell edhe ndryshe krejt me ata të rritur që janë përshtaku, po duhet me zbrit edhe në nivelin e fëmijut, se edhe ne kemi qenë fëmi, edhe pleqt mi respektu, se edhe ne do të arrim në moshën e pleqëris. Një dietar ka thënë, sa bukur janë, është jeta e fëmijëve, sa bukur janë fëmijët, kanë 5 veçori, nuk kanë frikë prej rizkut, nuk kanë frikë as pak prej rizkut, e din që kanë me hangër, kanë me pi, edhe ti duesh me qenë i njëtë, puno, zgjohu herët, angazhohu, je aktiv, por punën e rizkut do të vdesim nga uria, mos e thuaj këtë. Fëmijët e kanë këtë veçori që edhe ne duhet me pas, nuk e kanë frigun e furnizimit, nuk e kanë as pak. Kur të smuhen, nuk ankohen kundër krijusit tek krijesat, nuk thojnë, a Zotim ka qu një smundje të rëndë, fëmijët nuk e përdorin këtë të rriturit, ankohen karshi Zotit, kundër Zotit, para krijesave, thotë Zotim ka qu një bela, ankohet tek njerëzit kundër krijusit. Fëmijët nuk e bëjnë këtë. Fëmijët e kanë i veçori, vetë nuk hajnë. Kurse ne filluam vetë me u pasuru, me hangër, me haru të tjertë, fëmijët hajnë bashkë. Kjo veçori duhet të jetë edhe tek ne pas pandemisë, inshallah. Nuk po tham nga një pjatë, por me u solidarizu me të tjertë. Unë çka kam edhe kojshiut mi dhënë, edhe gjatë pandemis jemi duke e bërë këtë me ndihmu të tjerve. Fëmijët vetë nuk hajnë, kur gabojnë fillojnë me qa lotët derdhen nga sytë e tyre, në përfaqet e tyre, kur bëjnë një gabim
edhe ne jo me thonë sikur hipokritët, gabimi gjunahi sikur një mis para hundës, e largova edhe shkoj gjunahi, mëkati, në pun, një gabim që e bëra në rrug, në pun, në biznesin tim, në kashia Allahut, në fejnë time, një namaz që nuk e falat të jetë, sikur një kodër mbi kokën time që gjdo moment mundet me mëzën për fundi. Fmit, kur bëjnë gabim qajnë dhe e pesta kur të ken kacafytje me njëherë pajtohen, kurse njerëzit e mdhejnë sa e sa vite rrin ashtu. Dhe Imam e Sha'rawi ka thënë, qat të ti ke ni'metu li enneke të mennejteha li gajrik, do shta ka mundësi me tarë një begati, një pasuri, një shëndet, një fuqi, një begati, një bekim, një mirësi për Allahut. Pse? Sepse ja ki dëshiru vëllaut tënd, o Allah, qoja filanin një pasuri, një shëndet të mirë, një forcë, një evlat të mirë, Allahu ty ti qon edhe ati ja dërgon, sepse ki dëshiru me zemr dhe me shpirt një gjë të tillë. Pra Allahu inshallah na mundson që të përmirësohemi brenda dhe jashtë, shpirtërisht dhe fizikisht, në qytet dhe në shtet, në Ballkan dhe krejt bota, pasi është sprovu krejt bota me këtë pandemi, të ndryshojmë si botë, si 8 miliard njerëz, ka pozitiviteti, ka mirësia, ka bamirësia, ka besimi, ka bashkimi dhe ka të gjitha ato virtyte të bukura që i ka feja jon, të jemi njerëz të ndryshuar, krejtësisht ndryshe pas pandemisë COVID-19. Dhashtë Allahu, insha Allah. Amin, amin, a vësë fëndirë për të rritë, për të doa që i bëtë, dhe rëzoti që sërish edhe gjatë i muajt Ramazanit, po edhe pas Ramazanit të akohemi, po jo më si kemi qenë. Si që përmendit, të jemi ndryshe në disa gjesën, në disa cilësin, në disa lëvizjen, në disa harekat që e bëjmë, mos të jemi si ata që kemi qenë deri dje. Faleminderit të fësë që ishit sonte me neve. Dr. Faruk dhe Dr. Orhan. Gjithashtu Orhan, faleminderit të ishit që ishit me neve sonte. Të ndërur të shikues, të bëhemi ashtu si që përmendën sonte dy misafirë tanë. Sa do pak le shërbej, kjo pandemi një ndryshim në vetët tona, një ndryshim për shtëpi tona, një ndryshim në familje tona dhe mbi gjitha për mbarë shoqërinë tonë, ka pozitiviteti dhe ka ato të mirat ku Zoti Gjellëshanuhu është razi dhe i kënaqur me punën dhe veprat të cilat do t'i bëjmë. Prandaj, duke dëshiruar si fyrë të këndshëm, ju përshëndesim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Faleminderit.